Joga u bugati me nashit diqka. Produkti është pasyr, fjallet janë ambëlsira, tavolin edhe elefant. Flok, qa buna e mirë, qa dole? Mirë, falem derit, me shit. Me shit qka? Në pasyre. Pasyre? Po, bleje. Se është ka që veçan të për pasyre. Bleje, së është e jam. Po, valan t'je gonë kanë. Bleje që të pasyre, se kime mujtë me ungër ma shumë në mbëlsira. Po, beson që... Se nuk trashësh. Nuk trashësh, po. Për shambull, si që shtrashë telefon. A e ka një peshë standarde? E ka dhe me po njej qashtë. Po. A e ke pa veshë sa të bukër i ka? Po, shumë i ka të bukër. Tavolina. Dyqysh këtë pasyre, mënësh me marrë. Kjo pasyre është e veçanë se dyqysh apësha është e vogël. Nuk është qa që madhe, asë nuk të zënë ven, asë nuk i nevoj ku me ditë ku me lonë. Hypë në tavolinë, këqyre shpinaltit me të, ku dushë e sile. Koga e veçanë shumë. Êshtë shumë e veçanë. Hapët, që e se unë e kam drejt me marrë, pasyreja jem është. Po, hapët. Dhe me thonë, këqyre është edhe kënej, apëshe ka mundësin, dhe me thonë, në dy andë, për elefantë dhe për... Po, shumë falemderit. Mbëlsira, ja mbëlsira. Shumë falemderit, mashite. Apo? Falemderit, shumë. Pasyren. Pare. Paret mas emisionit, se nuk i kom mëne i kanë këta. Okej, hajtë. Unë e mojnë nëmë. Qka është produkti i radhës edhe kush ka me shit? Era. Era ka me shit, ha? Hajde, Era. Hajde. Produkti i radhës. Këtur ditare. Letër toaletit, që ka që pas ka metë, e pas ka rëgju gjyse. Po së është qa që mirë. Së më isha dyqysh më ta shumë. Së më isha dyqysh më ta shumë. Së më isha, kështë që përqa ta ekip me gjysë që më në stanin. Okej, atër produkti është letër toaleti, fjallet janë tentene, pikturë dhe dritare. Përshëndetje. Përshëndetje. Po du më ta shqit që të letër toalete, po e kam shumë për qefe. Vesh një e kia? Vesh që vë që ta, gjysë bële është. Gjysë. Ko gja pak. Po qërë është e bardhë. E bardhë. E lanë vend tentenës, mi tavolinë, së të prish punë, hesh. A, po këptoj. Qërë, a qështë është e punu me diqysh... Do me thonë, këto e qëtë qështë. Po. Shumë po më pëlqenë. Munë është me fshi dritaret me të. Po. Absorbusi mirë ku ka. Me kitë letë, qa mund është me bo tjetër, me vizatun të mund është me bo naj pikturë, diçka. Krejt, më pëtë kalë zërës, më isha mirë rëzistu pa e përdorë. Përveç funksionit që e krynë normal, veç ata se krynë. Veç ata. Këtë tjera të banë. Shumë vajem dherët, ma shite, jo, më ka letër shumë e veçanë. Shumë vajem dherët. Edhe produkti i radhës, është për uratën, ta shojmë uratë se qa kime në shqit? Syze. Syze? Si dila vaman dhe tela të rrymës. Si dila vaman dhe tela të rrymës. Ta më për mu. Av. Oh. Po, syze për... Qa mune a i mirë, falë se... Kesh në zonë pak. Asë po shemira, qysh? Jo. A, okej, qa. Nëse ki nevoj për me pa ma mirë, i ki qëto syze. Këto mund është jënë, apëshe jënë si në formë CD-s, po mund është dyqysh edhe me këqyrën të osë, qysh këqyrës në CD-t a qëtë dyqysh si... Si pas qyrë është jo CD-a? Jo, si pas qyrë e kështu me në gjyra ta qëtë. Jënë shumë të mira, mund është mi provu, edhe mund është, për shambull me këto, mund është me lidhë rrymën, se tepër, mund është mi pa tepër mirë, dyqysh. A di në të tëjnë të dojet? Po, atë tëjnë të rrymën. A, kjo ka zënë cila me cilën lidhët? E, që, a ki po e në përfilma që shja huqin, e që nuk do shmi lonë kërkush në heqë, veç në lavaman. Ko, kush je mëjte? Shë, uzo, urime. Falem dirit, shumë ku ka një të rëtanë.